në Koç dhe në Fier. Përshëndetje Mandi. Po, përshëndetje. Në fakt vijon ende seanca për 10 persona, të cilët janë paraqitur sot në ambientin e gjykatës së shkallës së parë të në sajt të operacionit Tempulli. 10 persona, të cilët janë akuzuar ose janë kapur në flagrant si shpërndarës të lëndëve narkotike nga ana e Bluve të Vlorës, do të marrin sot dënimin nga ana e gjykatës, do të njihen me provat në të cilën ata kanë qenë nën survejim. Aksioni i cili ka ndalur 87 persona, midis tyre gra, 7 zane dhe femra të reja në të cilat janë kapur në flagrancë gjatë momentit të shpërndarjes së lëndëve narkotike, ku nuk ka qenë vetëm droga të llojit hashash, por ka qenë kokainë, ka qenë dhe ekstazi edhe droga të tjera. Ka vijuar prej orës 9:45 minuta, ndërkohë që seanca gjyqësore vazhdon ende, pritet që të përfundojë rreth orës 12:30. Megjithatë, është me dyert të mbyllura. Ditën e sotme janë 10 persona, ndërkohë që nesër do të jenë 18 të tjerë, të cilët do të dalin përpara togave të zeza, si dhe në ditën e vijim do të dalin personat e ndaluar të tjerë. Është një operacion i cili ka vijuar edhe për gjatë mbrëmjes së dieshme, por edhe në orët e para të mëngjesit. Ndërkohë që në të ndaluarit e policisë ka edhe dy pjesëtar të policisë. Pra janë edhe dy efektiv policie, por që nuk kanë lidhje me operacionin. Është bërë tashmë publike edhe në agjencia mbikëqyrjes policore, në të cilën nuk ka lidhje me aksionin e kodur Tempulli, por që akuzohen për shpërdorim detyre për marrje rishfeti. Megjithatë, janë ende në fazë hetimesh, janë të ndaluar nga ana e policisë, janë në fazë hetimesh dhe pritet të dalin përpara gjykatës shkallës së parë. 10 ndaluarit në 10 ndaluarit në Vlorë, Mandi, janë përsëritur sipas informacionit. Në fakt nuk janë përsëritës, janë të grumoshave të ndryshme, janë kryesisht të rinj ata të cilët janë të ndaluar, janë ata që kanë qenë nën survejim nga policia dhe që kanë qenë shpërndarës pranë shkollave publike të qytetit të Vlorës, qoftë në vjeçare apo qoftë edhe të gjimnaze. Ndërkohë që disa prej të ndaluarve janë në pika të ndryshme të qytetit të Vlorës, janë ndaluar në zonën kryesore në bulevard, në zonën e plazhit të vjetër dhe në disa segmente të tjera, në të cilën kanë qenë grupe nuk që kanë operuar në grupe të ndryshme. Pra kanë qenë shpërndarës të ndryshme dhe nuk i ka lidhur një i përbashkët në mënyrë që të furnizonte këta. Megjithatë janë shpërndarës sikurse e përmenda, janë grumoshave të ndryshme, janë kryesisht të rinj, të cilët shpërndanin doza të vogla, por që në momentin e arrestimit janë kapur në flagrancë edhe me lëndë narkotike. E qartë, faleminderit Mandi, do të jemi sërish me ju në momentin që do të jepen dhe masat e sigurisë për 10 të ndaluarit në Vlorë, të ndaluarit gjatë operacionit të koduar Tempulli, i shtrirë pra në disa qytete të vendit. Mirë, nga Vlora ne do të shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, nga Vlora do të ndalemi në Korçë me kolegun ton atje Armand Braho, i cili do të na informoj me të tjera zhvillime që vinë nga qyteti i Korçës, por edhe në Korçë ka pasur ndalime për sa i përket edhe operacionit Tempulli dhe priten masat. Përshëndetje Mandi, kur pritet të jepen masat e sigurisht, sa është numri personave që dalin sot në gjykatë në Korçë? Ju përshëndesim Nertil. Atëre, sot për para gjykatës së Korçës janë paraqitur rreth 18 persona të cilat janë ndaluar në kuadrët të operacionit Tempulli i cili u zhvillua në disa qytetet të Shqipërisë, përfshi edhe qarkun e Korçës. Konkretisht nga pogradesi maliqe dhe qyteti Korçës, të arrestuarit në fakt 2 ditë më përpara u drejtuan para burgimin e Peqinit dhe Elbasanit, ndërsa në këtë momente po zhvillohet seanca për ta në masa të forta sigurie në gjykatën e Korçës, në gjykatën e juridiksionit përgjithshëm të Korçës. Gjykata ajo që pritet pas pak minutash të japë vendimet për këtë fundit, ndërkohë që një pjesë e tyre pritet që të mbeten në arrest me burg. Duhet të theksoj që disa nga të arrestuarit janë emrat njohur për policinë, recidivist pra kryes përsëritës të veprave penale dhe emrat njohur për policinë në qarkun e Korçës. Nga gjitha materialet që kam bledhur policia dhe që ka të dokumentuara, këta persona cilët janë ndaluar në këtë operacion në Korçë, kanë qënë shpërndarës pranë shkollave publike në Korçë? Në fakt, janë hetimet ato të cilët do të nxjerrin mëtej pjesën e aktivitetit që këta kanë zhvilluar, por ajo që dihet janë është se këta persona janë ndaluar me drogra të ndryshme, por me sasi të vogle kryesisht në qarkun e Korçës. Pra duket se janë nga ata shpëndarësit e lehtë. Gjithsesi,
Prokuroria pritet që sot t'japi detaje në lidhje me arrestimin e tyre dhe provat e ngritura, midis të cilave janë sekuestruar shumë aparash, dokumenta falsifikuar, por edhe nga ana tjetër pjesa e drograve të ndryshme, të llojeve të ndryshme.